Kandidatët e Partisë Demokratike në qarkun e Lezhës dhe kreu i Forumit Rinor të Partisë Demokratike kanë zhvilluar një takim elektoral me të rinj. Në fjalën e tyre, demokratët kanë deklaruar se shpresa që të rinj të ndërtojnë të ardhmen e tyre të sigurt në Shqipëri do të nisë me Republikën e Re, e cila do të ndryshojë ligjin për arsimin e lartë, si dhe do të mbështesë studentët e sapo diplomuar. Akti i parë i Guxim Bashës si kryeministër do të jetë shfuqizimi i ligjit për arsimin e lartë. Është një premtim i bërë publik prej tij. Dhe t'jemi të bindur që në ditë e parë që a i do të futet në kryeministri, do t'a baj premtimin e ti. Ka premtuar Guxim Basha financimin e 10.000 stasheve të punës për 10.000 student çdo vit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne mos kemi më të vetme shpresë emigrimi nga Shqipëria, të aplikojmë për lotarinë amerikane, apo për asilë politikë, në vëndet ndryshme të Europës, por të rinë Shqipëri. Ne të tanë bashkë, si rini, do luftojmë që detojmë Shqipërinë, që da bëjmë Shqipërinë për me jetës për parë. Vime një poshtë këtë rangau që quatë Republika e jetër, për që fojmë të qifë, Republikën e re, të ekonomisë në të parë, të qytetarëve në plan të parë. Projekti i Republikës së Re ka kërkuar edhe mbështetjen maksimale të rinjve lezhan, e kjo sipas kandidatëve, në mënyrë që të jetësohet një program shumë ambicioz që do të ndjehet që në vitin e parë të mandatit të qeverisë Basha.